E shikuesi erdhi rada edhe pjesës së dytë të emisionit sot, me qëra do të kemi një bisedë tjetër të radhës për të realizuar dhe do të kemi në fokus Caritas Kosova, prej të cilit kemi drejtorin ekzekutiv Alfred Pietrin, me çka e ka një projekt që së fundi, sepse në vazhdon shumë aktiviteteve që ata kanë dhe shumë sektorëve që mbulojnë, e kemi një projekt që quhet Your Job dhe është projekti për të rinj, për punësimin e tyre më konkretisht në tregun e punës. Por gjithçka do të zbulojmë gjatë rrugës së bisedës. Fillimisht po flasim pak për Caritas Kosova dhe pastaj aktivitetet dhe ngjarjet që janë në kuadër të Caritas Kosova. Mirëmëngjesi Alfred, mirë se na erdhe. Mirëmëngjesi, mirë se gjej. Atëherë po flasim pra fillimisht për Caritas Kosova pak më tepër, sepse e dim që ka natyrë të ndryshme të zhvillimeve dhe karakter i veçantë, po themi sektorëve që ju mbuloni. Po fillimisht për Caritasin po flasim pak. Okej, atëherë edhe pse kemi prezantuar shumë shpesh Caritasin Kosovës, fjala Caritas do të thotë dashuri për të gjithë, është një fjalë latine. Caritasi i Kosovës është Caritasi Nacional, i cili është pjesë e Caritasit të Evropës dhe Caritasit Internacionalis, i cili mbulon tërë botën, është një rrjet i organizatave me identitet të njëjtë, e që është njëri prej rrjeteve më të mëdha në botë të organizatave të tilla që numëron mbi 140 anëtar. Në Kosovë Caritasi është i fokusuar në disa sektor. Epicendra e misionit të Caritasit është mbrojtja dhe promovimi i dinjitetit njerëzor, promovimi i vlerave universale, ndërtimi i paqes, promovimi i drejtësisë, edhe këtë e arrim përmes programeve tona të ndryshme, dhe fokusi kryesor si tash është fuqizimi i njeriut, i cili është i disavantazhuar, dhe ne gjejmë metoda të ndryshme që personat e disavantazhuar të ushtrojnë të drejtat tyre universale dhe ndihmojmë ata që të kenë zhvillim në të gjitha sferat e jetës. Caritasi ka 5 fusha strategjike në të cilat është i fokusuar. Është përkujdesi shëndetësor apo përmirësimi i qasjes në shërbime shëndetësore që njerit paraqet një prej komponentave kryesore në Caritas. Pastaj është kohezioni social. Caritasi njihet për trajtimin e komponentës sociale në nivel të vendit përmes projekteve të ndryshme. Pastaj si komponent e tretë dhe që mund të them është mjaft e re dhe e ka ndryshuar pak edhe qasjen e Caritasit është punësueshmëria. Përmes programeve të ndryshme ne po tentojmë që të rinjt dhe gratë, sidomos t'i përkrahim që ata të aftësohen për tregun e punës. Në komponentën e katërt është edukimi, përmes kopshteve që ne menaxhojmë dhe qendrave sociale edukative për fëmijët e komuniteteve pakicë, dhe pastaj si sektori 5 është ajo me të cilën edhe identifikohet mjaft shumë Caritasi, që është intervenimi në situata të ndryshme emergjente. Pra kjo është 5 fusha tona strategjike ku përmes shumë programeve tentojmë që të arrijmë këto objektiva. Duke filluar prej emrit që goxha interesante, po ndërlidhet pikërisht me gjithë ngjarjen dhe aktivitetin që përfshihet në kuadër të Caritas, e deri tek mbulueshmëria e gjithë sektorëve këtu më bëri përshtypje pra që i përfshin gjitha shtresat e shoqërisë, nuk është vetëm një ose një tjetër më pak ose më tepër e involvuar, po konkretisht po ndalemi te projekti i fundit për të rinj, pra që i përket fushës së punësimit, po them kështu, e që quhet Your Job. Pak më tepër detaje rreth tij, konceptit, ideja. Ka disa vite që Caritasi ka filluar të fokusohet në çështjen e përgatitjes për punë të personave të ndryshëm. Nuk mund ta quajmë punësimin direkt sepse ajo që bëjmë ne është përgatitja për punë, pastaj si do të rrjedh ajo është çështje edhe aktorëve të tjerë që përfshihen në këtë proces, sepse Caritasi nuk është se punon në një sistem të izoluar, ne më shumë jemi një katalizator që sistemi ekzistues të funksionojë. Pra si që thash, fokusi ju në punësueshmëri ka ndruar pak edhe qasjen e vetë organizatës, sepse përveç ofrimit të shërbimeve të caktuara për cilat Caritasi është jashtëzakonisht i njohur, ne jemi orientuar tani në zhvillim të qëndrueshëm dhe mendojmë që punësueshmëria është një prej elementeve kryesore, sepse në momentin që një iri apo një grua punësohet, në këtë formë kemi zgjedhur shumicën e problemeve sociale. Prandaj në kuadër të këtij angazhimi Caritasi ka filluar qysh në vitin 2013 një projekt mjaft të veçantë për përkrahjen e ndërmarrësisë sociale në Kosovë. Më pas kemi filluar të dizajnojmë një projekt i cili financohet dhe aktualisht zbatohet nga Caritasi, por financohet nga Bashkimi Evropian. Ndërsa një prej projekteve më të veçanta në këtë fushë është projekti që e kemi temë sot, që quhet Your Job, e që është shkurtesa e Youth Overcome Unemployment Regionally.
Është një projekt regional I cili zhvillohet në Kosovë, në Shqipëri, në Bosnjë e Hercegovinë dhe në Serbi. Financohet nga Agjencia Austriake për Zhvillim dhe Karitasi Austriak. Është shumë interesant si e kemi dizajnuar projektin, sepse nuk është që ju kemi përgjigjur thirrjeve të caktuara për projekte, po kemi thënë le ta ndryshojmë pak qasjen, le dizajnojmë diçka në të cilën ne besojmë fuqishëm e jo vetëm t'ju përgjigjemi thirrjeve të caktuara. Na ka marrë kohë dizajnimi I projektit rreth një vit e gjys, duke grumbulluar informacione, duke krijuar kontakte me të gjitha lokacionet ku aktualisht zhvillohet projekti, madje kemi zhvilluar edhe faza pilotuese në të gjitha shtetet, kemi bërë hulumtime në rastin tonë me një kolegj hulumtime të tregut të punës për të parë cilat janë nevojat, cilat janë sfidat, pse është kjo gjendje. Dhe ka rezultuar që ka një hendek të madh në mes të rive të papunë edhe tregut punës. Tjetë arsyeja sepse ne gjithmonë po e potencojmë që në vendin tonë ka mungesë të tregut punës, edhe çështjes pikërisht me u kyç ndikon. Arsyet janë të mëdha për mendimin tim. Pika e parë, sistemi arsimor nuk është se I përgjigjet nevojave të tregut, ose dinamika e sistemit arsimor në Kosovë nuk është aq e shpejtë sa është dinamika e zhvillimit ekonomik apo trendeve në punë. Pastaj mungesa e shkollave profesionale është njëna prej arsyeve kryesore që për mendimin tim bën që në një rënant kemi një numër të madh të papunëve, ndërsa në anën tjetër kemi kompani që vuajnë për të gjetur punëtor profesional. Pastaj mund të them që është edhe ai backgroundi kulturor, motivimi, si një element ku ne duhet ta ndryshojmë pak çastin se si duhet të orientohemi qysh në shkollën fillore, pastaj në shkollën e mesme, sepse orientimi në karrierë që është tani mjaft trend në Kosovë, duhet të jetë I duhuri, që të përgjigjet nevojave të tregut, mos të kemi deficit në disa sektore, suficit në disa të tjerë, po duhet të kemi një shpërndarje të barabartë në sektorë të ndryshëm. Edhe arsyet të tjera pastaj janë edhe vendet e pakta të punës, zhvillimi ngadalshëm ekonomik, me dhe që ka jashtëzakonisht shumë faktorë, po këta janë vetëm disa prej tyre, dhe ne përmes këtij projekti kemi tentuar që të bëjmë këtë sistem të funksionojë duke sjellur më afër ofruesit e trajnimeve të ndryshme, vetë të rinj që janë të papunë, kompanive të cilat kërkojnë punëtor, dhe ta bëjmë që ky sistem të krijojë. Sigurisht për këtë nevojiten jashtëzakonisht shumë bashkëpunime, dhe ne në kuadër të Jorgjap kemi nënshtruar me marrëveshje bashkëpunimi me 4 kryetarë të komunave ku zhvillohet projekti, që janë Prizreni, Gjakova, Vitia dhe Klokoti. Kemi nënshtruar marrëveshje edhe me Agjencinë e Punësimit të Republikës Kosovës për të koordinuar të gjitha aktivitetet tona, sidomos në ndërlidhje me zyrat e punësimit dhe qendrat e arsimit profesional. Po ashtu jemi duke finalizuar edhe marrëveshjen me odën ekonomike, sepse dëshirojmë që përmes tyre të targetojmë edhe bizneset të ndryshme, sidomos ato që janë të përgjegjshme për edhe aspektin social të punëtorëve, sepse kemi një kujdes të shtuar me kompanitë që përzgjedhin, sepse nuk duam që të ndikojmë që personat që ne I dërgojmë aty të bëhet ndonjë keqpërdorim eventual I tyre, ose ata të dëmtojnë ambientin, ose kemi disa kritere të posaçme për përzgjedhjen edhe të bizneseve me të cilat duam bashkëpunojmë. I përmende edhe komunat e përgjedhura, Vitia, Klokoti, Gjakova dhe Prizreni. Pse këto të katërta? Si erdhi deri te përgjedhja? Janë disa arsye. Fillimisht brenda Karitasit e përmenda që ka disa projekte në fushën e punësueshmërisë. Ne duam të evitojmë mbivendosjen e projekteve në lokacionet e njëjta. Thash kemi një projekt tjetër që financohet nga Bashkimi Evropian, që zbatohet në Ferizaj dhe në Mitrovic. Kemi zgjedhur këto 4 komuna, po faktikisht 2 lokacione të ndryshme, sepse edhe aspekti logjistik I mbulimit të tyre është më I lehtë. Karitasi ka prezencë me zyra regionale në këto komuna, dhe kemi kanalet tona përmes të cilave ne besojmë që do ta zbatojmë projektin në mënyrën e duhur. Diçka që më bëri përshtypje është edhe gjatë kohës kur e përmende për shkollat profesionale. Madje kemi kështu temë diskutimi shpeshherë që të rinjt jo shpesh zgjedhin një shkollë profesionale për të marrë një zanat caktuar, dhe kjo krejt me idenë që pak a shumë paragjykimet tek ne është vetëm një zanat dhe jo diçka një ngritje nivel. A është parapat diçka në kuadër projektit juaj që të përfshihet edhe një pikë e tillë që do të nxeste më tepër krijimin e shkollave profesionale më shumë? Mbas është
një diçka që ne nuk mund të arrijmë në këtë fazë të projektit që të kërkojmë për shkak nga institucionet shtetërore relevante që të krijohen më shumë shkolla, mirë po ne avokojmë tërkohën. Për këtë çështje madje kemi zhvilluar, prej se ka filluar projekti në prill të këtij viti, kemi zhvilluar rreth 15 infosesione nëpër shkolla për të diskutuar për rëndësinë e orientimit të hershëm të rinjve. Edhe nëse marrim gjendjen reale në Kosovë, na del që një zanatlisje aty paguhet më shumë se sa një që mbase ka diplomë, po që s'ka arrit me gjetë vetën në profesionin e vetë. Nuk duhet i paragjykojmë as pak këto profesione. Mendoj që duhet kemi sa më shumë shkolla profesionale, sa më shumë ofrues të trajnimeve profesionale, po ashtu ne tentojmë që edhe vetë kompanitë ta ndryshojnë pak qasjen, të mos kërkojnë vetëm punëtor të gatshëm, po të ofrojnë hapësirë që të rinjtë të shkojnë aty të bëjnë një praktik, është ajo që quhet trajnim në vendin e punës. Ata duhet të kenë pak durimin që të rinjtë të përgatisin për nevojat që kanë ata vetë, duhet të ketë një mentor aty që i udhëheq, dhe po ashtu mendoj që shteti duhet jashtëzakonisht shumë të fokusohet në funksionimin e mirëfillt të shkollave profesionale atyre ekzistuese, por edhe të krijojë mundësi të reja, duke analizuar gjithmonë nevojat e tregut. Patjetër. Ndërsa për infosesionet, cilat janë ato pikat kryesore si target, po them, për nxënësit në cilat pra ju fokusoheni edhe pikat kyçe? Targeti kryesor i projektit është kategoria NEET, që anglisht thotë personat që nuk janë në edukim duke u trajnuar apo duke punuar. Kjo është kategoria më e vështirë. Realisht është mjaft mision i vështirë edhe për Caritasin, por ne do të shkojmë deri ata që nuk janë as duke u trajnuar, as nuk janë duke ndjekur ndonjë arsimim, as nuk janë duke punuar. Vështirësinë më të madhe në këtë pikë. Po, sepse ata janë më të disavantazhuarit. Kjo është edhe arsyeja. Ndërsa me shkollat kemi marrë infosesione dhe ju prezantojmë cilat janë mundësitë e trive që të kyçen në aktivitetet e vetë projektit, e që janë trajnimet profesionale, po ashtu edhe orientimin në karrierë, zhvillimi i aftësive të buta, janë internshipi ose puna praktike, që është njëri prej problemeve kryesore në Kosovë, sepse të gjitha bizneset apo kompanitë kërkojnë punëtor me përvojë pune, ndërsa realisht është gati e pamundur që të bëhet ajo përvojë pune. Do të ketë grante për ide biznesore që të rinj kanë, para granteve do të ketë një fazë të inkubimit të ideve, ku ne i shushitim idetë me ekspert të caktuar dhe i zhvillojmë ato. Kështu që nuk do ju bëj edhe thirrje të rive që të vizitojnë zyrat e projekteve tona dhe aty të informohen për gjitha mundësitë që ata kanë që të përfshihen në këto projekte, e sidomos edhe për grante, sepse hezitojnë nga pak t'japin ide. Normalisht nuk është e lehtë të kesh një ide biznesi, por prandaj janë ekspertët që ta zhvillojnë atë ide tutje para grantimit final. Ndërsa për t'i dhënë edhe pak informacion se i përgatitur gjatë projektit Matri, pra për të rinjt, informacionet kryesore, po themi kështu, jemi krejt ka fundi i bisedës për pjesëmarrjen e të rinjve, se si munden bëhen pjesë ata dhe çka do të mund të gjejnë kuadër këtij projekti. Ne kemi një faqe në Facebook që quhet Your Job Kosova, përmes të cilës e promovojmë projektin dhe mundësitë tërkohen. Po ashtu e njëjta faqe është edhe në Instagram. Kemi zgjedhur rrjetet sociale sepse është njëra prej mënyrave të komunikimit, sidomos me moshën e re. Kemi zyrat tona në Prizren dhe në Viti, pastaj këshilltarët udhëzues, siç e thash më herët, organizojnë takime edhe në Gjakov dhe në Klokot në bashkëpunim me institucionet komunale, me shkollat, dhe të rinjt mund të shkojnë në këto zyre edhe të informojnë për interesin fillimisht të tyre, pastaj ne duhet të shikojmë se cili është interesi i tyre, cilat janë mundësitë reale që ofrohen në këto lokacione, qoftë për trajnime, qoftë për punë praktike. Deri më tani kemi rreth 100 të rinj që kanë ardhur në zyrat tona dhe me disa prej tyre vetë se kemi filluar qoftë trajnimet, qoftë punën praktike. Mendoj që gjatë 3 viteve të projektit numri i përfituesve direkt mund të shkojë deri në 500. Mirëpo ne jemi duke zgjeruar projektin sepse kemi bërë pak fundraising këto ditë dhe me një donator tjetër e kemi shtuar Mitrovicën si një lokacion të ri që do të punohet me konceptin e njëjtë të Your Job. Edhe të rinjt do të kenë mundësi, siç thash, të ndryshme për trajnime, për grante, për punë praktike.
Ne kemi takuar deri më tani rreth 60 biznese në të gjitha lokacionet e projektit, me disa prej tyre vetë se kemi filluar, siç e thash, bashkëpunimin, kështu që jemi duke bërë edhe selektimin e nevojave që kanë bizneset me interesin që e kanë të rritë për profesionet të caktuara. Sigurisht që jo gjithmonë mund t'ju përgjigjemi pozitivisht, sepse ne varemi prej asaj se çka ofrohet në lokacionet e ndryshme. Mirë, po mund të them që stafi i projektit është krejtësisht i ri, janë të gjithë nën 30 vjet, nëse nuk gaboj, janë mjaft kreativ. Dhe përqi punëtore, ashtë të thamë. Dhe ne kemi dashur edhe stafi i projektit të jetë i ri, që të kemi një komunikim edhe më të mirë me të rinjtë që duam të i mbështesim. Alfred, një pyetje krejt përfund kështu gjatë hulumtimeve që veç i tregove, sepse janë të nevojshme për projektet që i zhvilloni ju. Sa keni vrejt ndoshta interesimin ose përqendrimin më të madh të njerëzve me moshë më të re në vendin tonë, në cilë sektor janë më tepër të fokusuar? Edhe ata pak që i kemi kështu të punësuar, po themi, pavarësisht mungesës. Është pyetje shumë interesante dhe është një farë situatë mjaft emergjente. Do të thonë, momentin që të rinjtë vinë në zyrat tona, kërkesa e parë është unë du me punu. Mirë, po është çështje tjetër pastaj se sa ata janë të përgatitur për profesionet e caktuara. Për atë ne ofrojmë që të kemi edhe trajnime, edhe po tentojmë të krijojmë këtë lidhje direkte me kompanitë, që ata të shkojnë të përgatitur ose të qëndrojnë më pas aty. Ata që vinë sigurisht që janë të motivuar, sepse vetëm se kanë ardhur, mirë, po ekziston edhe një përqindje shumë e lartë të trive që nuk kanë, për fat keq nuk kanë motivim. Madje edhe me Agjencia e Statistikave të Kosovës kanë nxjerrë një përqindje shumë të lartë të popullsisë jo aktive. Dhe kjo paraqet një problem, duhet të gjejmë forma si t'i motivojmë. Ata për disa prej tyre është ironike, po kjo mund të jetë edhe një mundësi e përgatitjes që ata të shohin pastaj mundësi jashtë Kosovës. Ajo është një drejtë elementare secilit, po ne do të dëshironim që potenciali jo njerëzor të qëndrojë në Kosovë dhe të kontribuojnë në zhvillimin ekonomik të Kosovës, po sigurisht nuk i ndalohet askujt që të gjej alternativa tjera. Mirë, po kemi vërejt që disa të rije shohin si një mundësi më tepër që të keni profesion dhe të vazhdojnë jashtë. Prandaj ne po fokusohemi që ata cilët i përkrojmë të kenë lidhje direkte me kompanitë apo bizneset që ju ofrojnë hapësirë, dhe po interesohemi që ky bashkëpunim të jetë më afatgjatë. Dhe mos të përfundoj vetëm brenda disa muajve, po që ata trajnohen dhe të vazhdojnë punën në atë kompani. E ke fundit goxha e theksuar kështu në jetën tonë të përgjithshme, po shpresoj që edhe përmes projektit juaja të jenë kështu, po them, të ndalim tritën edhe të avancojnë në çfarë do pushet që ata kanë dëshirë, duke të falenderuar shumë që ishin në programin tonë të mëngjesit dhe i ndave gjitha këtu bashkë me neve. Faleminderit shumë juve për mundësinë dhe shpresoj që të paktën të kontribuojmë sadopak në uljen e papunësisë në Kosovë, sidomos të trive. Patjetër, kënaqësi që të patëm. Faleminderit.